Zoti Doshi, pse mungua sot në seancë? Kishim deadline e Mark Frrokut dhe si ishte e nevojshme, ishte korumi mjaftueshëm me 79 vota për ato ligje që kalunë. Jo, nuk ishte sepse nuk u miratuan ligjet me shumicë cilësuar sepse munguat ju, ishte e qëllimshme kjo përveç ditëlindjes? Jo, jo. Nuk kusht. Vetëm ditëlindja e Markut ishte shkak që ne nuk morëm pjesë në seancë. A është vërtet që keni kërkuar dorëheqjen e zotit Tahirit? Jo, jo. Ta edhe në qovë se ne kena pak nasi me zotin Tahiri, nuk është e thanë se mund të bajmë me protestë më smarin në votim. Do vazhdoni të festoni në ditëlindje tjetër javën tjetër të njëjtën? Po, kjo se është ditëlindja e Armandës, do ta festojmë së dia. A kishte sot apo jo? Jo, kishte Marku, Marku sot. A keni komunikuar me kryeministrin për shqetësimet tuaja për ligjin për policinë e shtetit? Jo, s'kam me unë ato që kam pas i kam thanë në komision. Ju do të votoni ato e liqën? Për ato vrejtit që kam bënë, do të votoj kundër.